Banorët e Dropullit të Sipërm kanë protestuar mëngjesin e të premtes për mungesën e transportit publik nga fshatrat e thella të kësaj njësie vendore në drejtim të destinacioneve të tjera. Në këtë zonë nuk funksionon asnjë linjë publike ndaj taksit janë vetëm alternativë. Një të moshuari për të shkuar për vizit mjekësore në Gjirokastër i duhet të paguaj koston e transportit me një vlerë 20 fish më shumë nga tarifa standarte e shërbimit urban. Jetoj prej 20 vjetësh në Llogo. Mua më shqetëson jashtë masës, sepse në familjen time veç gruas kam edhe vjerën, e cila është 87 vjeçë. Në momentet caktuara ka nevojë për shërbim mjekësor. Ne nuk mund të do të asidhim shërbim mjekësor. Kusa të vinë shërbim mjekësor nga Gjirokastra, njerëzit kanë vdekur. Të mbledhur në fshatin Vrisera për të protestuar, banorët akuzuan bashkinë e Dropullit për këtë anomali dhe vuajtje që u shkakton mungesa e transportit urban. Forca dëtuash në portën e ati që nuk dëgjon e të shurdit. Dikush duhet të jetë përgjigjen, pse mbas 30 vjetëve nuk kemi makinë. Kreu i bashkisë e Dropullit, Dimitër Toli, pranon problemin, por thot se nuk ka asnjë zgjidhje. Ka një problem me gjithë Dropullin, me linjat e autobuzave, por nuk problemi nuk lind nga kryetari, por lind nga dy firma që kanë hedhur në gjyq njëra tjetrën. Njësia administrative Dropulli Sipërm ka 7000 banor, ndërsa shumica e tyre janë të moshuar.